Është një kurs i mirë. Është një kurs i mirë i ngritur prej politikës shqiptare her pas here, gjinet një personazh, në këtë rast një personazh me influencë, dhe që nuk e fshi influencën, e ka dhe politikë vetën ndikimin shoqëri, siç është George Soros, por në një moment që ne e dimë gjithë që është debati për reformën drejtësi, ndarjen e kampeve dhe për më tepër dimë që edhe debati në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është bërë mes presidentit Donald Trump dhe Soros në vetvete dhe kemi një lëvizje të tektonisë politike botërore. Tani vim konkretisht tek terrenin shqiptar. Terreni shqiptar. Teza më parë, kemi të bëjmë me teori konspiracioni apo cili është qëllimi i George Soros dhe tjerë më radh. Të pretendosh se në Shqipëri nuk ka pas influencë në ndryshimin e gjithë ligjeve ndërkombëtare, përfshirë edhe kushtetutën e atëtetës, ne flasim kot sepse ne dimë që ekspertë ndryshëm dhe me autoritet të plot për të bërë kushtetutën e atëtetës, kemi pas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, bëj që po thotë Sana, kjo ndikim ky ndikim vjen nga Amerika. E kuptoj, e kuptoj. Nuk është drejtuar ambasadës, është drejtuar një korporate private. Ja, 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 dhe vim tek ajo. Tani, ideja me paraqit kompanit private, apo një filantropik si një njëri që ka ndërmend të marrin në kontrol një shtetë saktuar, apo me gjithë një arsye këshu par excellence ekonomike që a e bën për një arsye përfitimi, mendoj unë është një kesh kuptimi ma kultural. Kesh kuptimi ma kulturor, unë flasë shumë nga dalë, kam të thmet, kam nga auditori. Po. Sepse kultura filantropike nuk e ka shqetësim përfitimin si që mendohet në ekonomin politike ose ekonomin e tregut të egër ndërne. Që mendojmë që do shesim, do blejmë aty për aty e më rratë. Asë nuk e ka, do thënë, shqetësim të madhë politik në sensin e mediatës në rast. Tani vim konkretisht tek teza që a ka ndikim politik. Jo, a ka qëllim? Përkufizojmë pak më mirë që të mjabësh, sepse u kryo pak kakofoni. Ideja e akuzave që vinë të pakten pak më për te këti terenit shqiptar që zbret nga njerë dhe në qështje fondesh e dhe këtia, dhe është kjo, që duke pasur një filozofi të caktuar politike, George Soros i ka diktuar shumë prej shoqërive në këto vënde për t'i dizenjuar, duke trajnuar një elit, duke kryuar, duke plazmuar një elit, e cila të përqoj ide dhe veda politike, që në shumë raste vjen në kundështim me mënyrës e si votohet, ose... Kushtetut, nuk ka nëve më lovë. Më, disa janë vërë, po, në një moment saktuar, kur kjo elit e ushtimit nga ti do prej ti, bjen desh me votimin e përgjithë, ose me mënyrën, ide e parimet filozofia, është në gjithë kushtetut e përndimore e sotë. Nga njëherë merët George Soros si mendimtar, pastaj merët si ekonomist, pastaj merët si lobbyist ose njëri që paguan. Ti ndajmë gjëra. Në qovë se George Soros i financon drejt për drejt fondacione për shoqërinë e hapur, ta ka dhënë projektin politik se çfarë për krah. Po. Pra është një projekt politik konkret i Karl Popperit, edhe i kritikuar për i ti, i rishikuar, si projekt politik, a është emri zyrtar me cilin operon. Dhe çfarë kërkohet konkretisht? Çfarë kërkohet si ideologi dhe si qëndim politik. Është përkraja e grupeve më të marginalizuara, është promovimi i mendimit lirë, mendimit kritik, shoqërisë demokratike. Sotri ju po thoni se një spekulant i tregjeve ndërkombëtare. Ja, vim tani. Përkundrejt kujt? Po merret me stresat e marginalizuara? Përkundrejt atyre modeleve qeveritare që janë quajtur totalitarizma apo shoqëri të mbyllur. Pra, kjo është filozofia dhe ai nuk e mohon dhe kushdo që është shumë e thjeshtë. Pastaj për ta futur teori konspiracioni ti mund të ndërtosh çfarë ke dëshirë. Pra, quan gjithë përdorimi i emrit të tij është teori konspirative që ngrihet. Është i nevojë për legitimitet politik kur i mungon një forcë politike, gjithmonë krijohet një armik konkret, imagjinar. Dhe kjo është një kërkesë e këtyre tre liderëve, përfshirë edhe prokurorit përgjithshëm ndoshta. Përfshirë edhe Gruevskit në Maqedoni, edhe po ti bësh bashk, nuk është se është një aliancë në modele shumë të mirë rasti i Shqipërisë. Partia Demokratike është pjesë e kësaj aliance? Rasti WikiLeaks është pjesë e kësaj aliance? Rasti i opozitës shqiptare. Nuk është një këshillë e mirë për një opozitë ta gjenë këtë armik, përveç se është një lapsus i thellë politik të kërkosh që një njëri që mendohet që ka insistu të këshushëria hapur, të shëndrosh gradualisht një armik në cilit të duhet politikisht për të mitë legitimitetin politikë. Për më të faqështë.